Kemi frikë se frymas natën. Ku të vemi? Ku shikarin sot në qytet? Sa për evakuim, kolla ishte evakuimi. Po jemi të sëmurë, ku të vemi neve të evakuojmë? Ku? Ku? Apo të na mbillin gojën, të na heqin edhe këtë, edhe pastaj të rrinë se mirë shpallati. Kur të na zojnë brenda si, si paka zogu. Shis të hi, tërë natën pa gjumë, nuk dim si të veprojmë, kemi 3 vjetë me këtë gjendje, kështu të pak të 10 kolona të kishin bënë anë e poshme, do bëhen sot, do bëhen nesër. Eri krijetari bëri punime këtu, sistemoi ujrat. Qojmë në orën 3 të natës sot që kemi i kuvendi komplet, s'kemi ç'bëjmë motra vallaj. S'kemi ç'bëjmë. Presim të na i bëjnë, të na i bëjnë, do ta bëjmë, ka vajtu fondi 1 milion euro. Çi duam 1 milion euro? 1 milion euro. Ku sot i bëj 1 milion euro këtu? I do 10 prinda siç e bëret e kodër e shtufit, ka që gjë. Të rrim dhe ne të flëm rehat. Iku gjithë këtë investim që kam bënë, me iku dëm, s'kam ç'bëj. Do ikim vetë, do vemi marrim shtëpi me qira, s'kemi ç'bëjmë. Jemi ja bën vendi sikur është ti në vendi. Kjo është hata e madhe. Këtu çan kokën deri fare, më nuk e shej vetë. Ne jemi me orë. Ç'është kjo?